Mirësirë së bashku në ditarin e pasdites në dy CNN. Do të flasim tani për aktualitetin politik, të gjitha zhvillimet e fundit. Me mua në studio ndodhet kryetari Lëvizjes Shqipëria Bëhet, Adriatik Lapaj. Adriatik, mirëseerdhe, faleminderit, kënaqësi gjithmonë. Mirë gjeta. Atëre, gjatë dy ditëve të fundit kemi parë një tjetër anë të opozitës së Sali Berishës, një skenari përsëritur, ndoshta jo aq ekstrem sa sikurse ndodhi dy ditë më parë në parlament. E miratoni këtë lloj opozitarizmi? Secili bën atë që mendon. Unë kam që kur mbaj mend që fëmijë deri tani që shoh të njëjtin film që përsëritet. Njëherë nga njëra palë, njëherë nga pala tjetër. Sa herë afrojnë zgjedhjet, krijojnë tension i cili synon që të mbajë të monopolizuar debatin publik te këto dy palë, duke krijuar perceptimin të njerëzit që janë këto dy palë. Dhe është gjitha një film i parë her pas here. Filmi i parë që po bëhet nga kjo opozit, apo që ka dhe bashkëpunimin e qeverisë? Po qeveria në rregull është, në pushtet është, puna është çfarë bëjmë ne si qytetarë. Pra, unë mendoj që ardhja e vendit në këtë situatë është pasojë e neglizhencës herë nga padia, herë nga djenia, po nevoja për të mbajtë peng vendin të një pakicë njerëzish, dhe rast pas rasti zhvërtetuar qartësisht që ka një marrëveshje të heshtur me spalve për të mbajtur sistemin e bllokuar. Pra, vini re, do të shikojeni në makro situatën, kur janë çastet ku cënohet interesi përbashkët i palve, ata janë bashkë. Bashkë për të bërë ndryshimet kushtetuese 2008, bashkë për kodin zgjedhor mbi cilin e kanë mbajtur pushtetin, bashkë për të bërë amnistin për subjektet e dënuara nga SPAK-u, bashkë për të miratuar ndryshimet e fundit të kodin zgjedhor mbi cilat i mbajtën listat e mbyllura. Kur vjen puna për gjëra që janë thelbësore për ta, bashkë janë ata. Tu janë bashkë? Bashkë për të rritur rrogat. Pra, se çfarë ndodhi në parlament Adriatik? Janë bashkë aty? Ja, po tash. Po bëjnë show apo? Bashkë për të rritur rrogat. I ke parti si shkuan për të rritë rrogat nga 1.5 milion, 3.100.000, bashkë. Ke parë ndonjëherë të shkojnë bashkë për të rritë rrogat e njerëzve? Pensionet e njerëzve? Jo, zihen, sepse nuk duan. Ë? Bashkë për të rritur gjitha beneficet e veta. Bashkë shkojnë ata. Gjithmonë kur bëhet fjalë për favoret për bashkë, ata i kanë aty. Nuk zihen, u zon për rrogat, jo, i rritën. Ndërkohë për 25 lekë në ditë për pensionistët, për gjyshi tanë dhe prindit tanë që u indeksuan pensionet, nuk u bënoj sherri math aty. Për kundrazi, e disa zgjati i gëzimi i gjyshrëve tanë, për ato 25 lekët. Ato 25 lekët. Një javë. E di pse? Ka dal lista e barnave të rimbursushme. E more vetë që kam bë. Qfar? Po, ja po t'i ledzoj unën. Ilaqet, për gjyshri tanë. Pra ilaqet që deri dje i merë një rimbursim. I menin falas nga shteti. Sot që po flasim bashk, kanë bërë dy veprime. Një kategori ilaçesh i kanë hequr fare, pra këto të mirat i kanë hequr fare duke i zvendësuar me ilaçe të cilat janë nisë shtet, dhe njerëzit nuk i marrin dot të rimbursueshme këto nisë shtet, se kocat i marrin, po shkojnë i detyruar ti blejnë, të tilla si Xarelto, që është për smundjet e gjakut dhe është jetësor për njerëzit, për moshën e tretë kryesisht. Ndërkohë një kategori tjetër nuk i kanë heqë plotësisht, po e kanë bërë që nëse më para i merrin 100% të rimbursueshme, tani paguan një pjesë shteti, një pjesë pensionistit. Për shembull, kalistrat janë prapë për tensionin e gjakut e këto, se si jam dhe mjek. Më para i paguan dhe shteti 43.000 lekë, sot paguan 13.000 lekë të vjetra pensionisti dhe 31.000 lekë shteti. Tani do të tjera, ti them unë, për këto nuk do shosh kurt bëhet sherrë aty ti. Jo të di gjithë gjë, po s'bëhet fjalë. Për shembull, Xareltot 10 mg, 15 mg, 20 mg që janë antikoaguant për sëmundjet ishemike, trombozat që mund të ndodhin kudo në trup, zëmër, tru, këmbë e merav, këto janë hequr, sepse është fut një ilaç rezervë i cili është nisë shte, nuk bën. Tani kalistrat 20 mg, 12.5 mg, 25 mg, 5 mg shme, 20 fraksion 5, 40 fraksion 5, i kuptojnë ata që kanë hahuin, që përdoret për sëmundjet e hipertensionit. Një pjesë e paguajnë qytetarit tani. Pra nëse arritën 700 lekë në muaj indeksimin e pensionit, i kanë rritur kalistrën 1.300 lekë të reja në muaj, 13.000 lekë të vjetra. E qa, që kjo indeksim, kjo rritje nuk vlenë? Janë me umbje, këtu, lipanthylin, 160 mg,
që shërben për ulljen e yndyrnave në gjak për arteriosklerozën, galvusi që shërben për 50 fraksion 850 mg që shërben për sëmundjen e diabetit tip 2, onbrezi 150 mg për astmatikët, raneksa 375 mg, 500 mg, 750 mg për angina pectoris që janë terma mjekësor, lekarnili 20 mg që është antihipertension, letrozoli farmos 2.5 mg që trajton kancerin e gjirit, ikonolin 100 mg për trajtimin e acidit urik në gjak, epiksi 500 mg, epiksi zërë 500 mg për epilepsin, vicebroli që lehëson simptomat nga çrregullimet e qarkullimit gjakut në tru dhe dementjes, sebri që është anti-azmatik. Pra, unë të lexova vetëm një pjesë. Të gjitha ata njerëz të cilët kanë probleme me shëndetin dhe deri sot i merrin këto falas, tani nuk i marim më. Tani, o u vendosin dispozicion nise shte, ato i lachet që nuk bëjnë, ose duhet i paguajnë gjysmën vetë, gjysmën shteti. Tani, këtë gjuar të zijet në një për këto atjeti? Fare, zero. Jo, nuk betë fjalë, kështë është herezi kjo. Nuk mund të zijen ata prahojt e njërzve. Jo, në asnjë mënyrë, ata vetëm për rrogat e veta.